Mirë mrama, po kthehem në emisionin tëm të parë për vitin 2023. E për me fillu vitin marë, kom thirë një misafir, po ashtu që është kogja i marë. Kena me full për pjesë të kresore të vitit që shkoj, që kanë karakterizu shëqnin ton dhe situatën ton politike e shëqnore. Kena me full për aktualitetin, për qeverisjen, për negociatat me Serbin që përshkojnë të intensifiku prej ditës në ditë, për ndryshimin e qëndrimeve të Amerikës, Kashi, Kosovës dhe Serbisë, për rolin e Serbisë në Balkan, për Serbinë dhe kontradiktat mrena asaj, e po ashtu për të kalumën tonë të afërt, cilën e kam frikën që kena fillu me harru. Sonte me neve të tjetë Shkëllëzen Gashi. Shkëllëzen, mirë mrama, mirë se erdhe. Mirë mrama, mirë të gjitha, faleminderit për ftesën. Qysh t'u ka do kështu në përgjithësi viti që shkoj? Paj, s'po di s'ka pas diçka, mu këto shme thonë, po bëhen tash 2 vjet prej që e kemi qeverin Kurti 2 në pushtet, natyrisht më duket më mirë sa që u konë në regjimin e kalum, sepse nuk ka sundim, nuk ka keq përdorim të buxhetit të Kosovës, nuk ka që shme thonë trajtim të buxhetit të Kosovës si një farë plashke ku duhesh veç me vjedh, me kap sa ma shumë për veti, për familjen, për fisin e tani nëse jetë diçka për shëshnin atje në fund krejt. Kështu që nëse e këshyrë për kësaj perspektive, këto 2 vite janë shumë ma mirë, mirë po menaj që nuk du të me pa gjendje në Kosovë, në shëshnin Kosovare në këto 2 vjetë veç të e krasu me ato që shukon para se me urdzu regjimi që e ka sundu Kosovën për gati 2 dekada, po du të me krasu me ato që subjekti politikë cilisat e qeverisë Kosovën, që ka ka premtu, po jo veç me premtimet, po edhe me krasu me nevoja që i kanë qytetarët e Kosovës edhe me mundësit që egzistojnë për me ndryshu radikalisht gjendje në shëshni Kosovare. U konë një vjetë më i me thonë këgja intenzivë, unë komenu që dyqysh kur kryen zgjedhjet, kam e konë një periud dhe qëtësis masa e nasë, pak të në debateve njëtën publike. Për kundrazi, për shamu, ti e bo shumë aktiv se sa vitet e kalume. Pra, 5 zgjedhjeve që konsiderohet normale, nuk është majtë men që shkëzini ka pas qatë shumë paracitje, qatë shumë angazhim publik, si me thonë të regullë gjdo javë në televizion. Kjo ka ndodhë dhe për arsye se ka pas shumë situata që u dashtë mu diskutë. Po, vëshë mu ka dokë shumë ma qetë sa viti para prak, ose edhe viti para para prak. Se? Si di, mu ka dokë shumë se... Jëmë prej, qësh me thonë, marsit të vitit 2000... Kur pipjen, 2029, po? Prej marsit, kur është zgjedhë qeveria Kurti 2, edhe prej prilit, s'pe di sa prilu konë 4 ose 5, ose s'pe di sa u konë, kur është zgjedhë presidentja Kosovës, unë jëmë shumë ma i... që shme thonë, ma i qetë, edhe pse nështa zdo këtë qashtu prej paracitjeve publike, prej shkrimeve ose prej debateve kështu, po jëmë shumë ma i qetë, sepse jenë themelu institucionet, kanë ra prej pushtetit ata që u da është me ra shumë ma herët, në fakt, edhe tash ma ketë sa që u konë nuk mundet më bu. Po nuk po bëhet mirë, që shë duhet me u bo dhe që shë egzistojnë mundësit me u bo në shumë fusha besajë. I kom zhjetë dhe momentet vitit kalum, për shambull, u kon greva ma e gjatë në historinë e Kosovës në Arse. Ka zgodë, dikon rrëth 40 ditë, se pak ma shumë, fëmit nuk kanë shku në shkollë. Qështë tu ka do këty që kjo situata, menan që ka ndikune e qështë të fëmit? Ma mirë. Pse? Po përshka këtë, unë kom shumë vrejtje në 3 segmentet arsimit para filor të mesëm. E ato jënë që përmbajtja tekseve mësimorët për shkollat filore dhe të mesme është skandaloze. Shumica dërmuse e pjestarve të stafit ose të personelit mësimorë në shkollat filore dhe të mesme të Kosovës është shumë kesh me bumiju në nështru. Një testi rigorozu një mi bindën që 3-4 atë nuk e kalojnë atë test. Edhe 4-ta edhe 3-ta përshkak se objektet në cilat në zancat e zhvillojnë mësimin janë kushtet të mjerushme. Jo gjitha, shumica dërmuse e tyne. Kështu që për fatë keq, shoqënia kosovare ka dështu me bo atraktive shkollën për nxënësat e shkollave filore. Ma ti përthu që mirë mësë me shku fëmijët në shkollë? Ma mirë se sa me shku edhe me mësu me qëto tekste, me qëtë staff, me qëtë personel mësimor, edhe në qëto objekte. Edhe e vetëm arsyen është apse duhet me shku është socializimi, sepse shoqënohen me shokë dhe shoqët klasës edhe qaj e ndimën kështu. Për ndryshe, menej që është edhe kjo është një pivrejtjeve të mija në fakt për këtë qeveri, po së shi se kom ditë, po
Kjo është një pivrejtjeve të mija që nuk ka ndodhë absolutisht për 2 vjetë, përbërë në mars vitit, ashtë nuk ka ndodhë absolutisht kurgjë në ndryshimin e gjendis në arsim qëto 3 segmente. Nuk ka kurgjë sajta konteksteve mësimore, të shkollave fillore të mesme, nuk ka kurgjë sajta kon stafit mësimore dhe nuk ka kurgjë sajta kon objekteve në cilat nëzansat e vjojnë mësimin. Pse mendon që ka dështu kësa e rëndhe greva? Në gjithë janë konë suksesu, në gjithë kanë arrit me mirit pagat për arsimtarë, se që e u konë gjithë kërkesa kryesore e grevave? Ka dështu... Për shambull, që tu e kena, kur është taku me krerë të opozitës, për shambull me të PDK-s, ka thonë të mos lejojmë që Kosova të kthehet në shtet diktatorial. Po kjo është një pjarësyve, sepse ata që kanë organizu grevën, një afiliume përfaqësues të partive politike që e kanë sundu Kosovë për 2 dekada. Kjo është arsyeja e parë pse ka dështu. Arsyeja e dytë, për shkak se ka rezistu qeveria, dhe kur ti u konë kështu shumë konsistent, rezistent, nuk ka, nuk lëshojnë pe, dhe ka qenë një qasje energjie që nuk lëshan pe. Unë e menoj që pagat duhet më ngritë, edhe jo më ngritë për 100 euro sa kanë lyp këta, por ndoshta për 250 euro, këto edhe e kam thonë publikisht. Mirë po, paraprakisht duhet më nënshtru testit. Kur te kryjmë testin, mandaj po, për edhe 750 është pak. Sepse, për shkak Estonia është një vendeve që ka shënu suksese shumë të mëdha në PISA. Edhe kur e kanë vetë, BBC-a ka pasur një reportazh me drejtorin e gjimnazit Sami Frashi në krye qytetin e Estonisë. Okej. Okay. Edhe kur, do me thonë, gjimnazit kryesor atje, në Tallinn, edhe kur e kanë vetë që qysh keni mri këtë sukses, që është qelësi, dhe a i përmenë shumë faktorë, si për shambull objekte, tali, për së është i pare, ose tekstet mësimore, ose metodat alternative të mësimzanjës, okay? Për dhe kryesorja është që pozitën e mësusit, të arsimtarit, profesorit, dhe thonë, stafit mësim dhe në shkollat filore të mesme të Estonisë, e kemi mvesh me prestigj. E qysh mveshet me prestigj ke pozit, veç nëse i rrisim pagat edhe ju bojmë paga shumë të mira në qështëni. Që kjo është një piqelseve që du të me përdorë dhe qeveria jonë për me ndryshu gjendje në arsem. Po mas pari test, e ti për me bu test edhe për me marë mësus arsimtare profesor të mirë, du shmi u ofru pagat mira. Me nvesh me prestigj që ku që ka qenë profesioni mësusit ose i arsimtarit edhe i profesorit në vitet e 60-a e 70-a, në shta kure ke kry normalin edhe kure konë mësus në atë kohë u konë pozit me prestigj. Ose që konë pozita për profesioni i përkthysit mas luftës. Në ata që kanë përnu për unë mikun, për këforin, ose për organizatat në tërkomtare, në konsideru si njëz me prestigj në që është një në Kosovare. Edhe ashtu japë se në konsideru me prestigj, u konë paga e nalë që e kanë marrë, dhe me thonë shumë fish me e nalë që sa e mësusit, arsimtarit edhe profesorit. Situatë tjetër që apet lidhët me arsimin, u konë janë dy që lidhën janë me tjetërën në Universitet Prishtinës, si universiteti që është lideri arsimit nalë në Kosovë, u konë shkarkimi rektorit dhe mos në të shkimi i plagiaturave. Po, une nuk jem kënë kundër shkarkimi i rektorit. Unë menej që qeveria Kosovës, kure ka marë pushtetin me 22 mars, para gati 2 viteve, është dashtë me i shkarku në për institucionet kryesore ata që kanë udhëheqë me pozita, për shambull. Këto universitetet që janë në për Mitrovic, Pej, Gjakov, Prizren, Gjilan, Ferizaj, këto du të mimbyllë automatikisht, një qeveri serioze dhe përgjeqme i shdashtë automatikisht me mimbyllë, pa kur farë diskutimi. Mirë po, Universitetin e Prishtinës më në është dashtë me reformu radikalisht. Kosova ka potencial me e majt një universitet që kishme ju afru universitetetve të Trajonit, tu e hek në shtatë Shqipnis, po kur për thëmë Trajonit, po e marë Beogradin, Sarajevën, Zagrepin, jo Tiranën, Shkupin edhe Podgoricën. Edhe me ndru, do me thonë, stafin mësim dhënës komplet aty në universitet, edhe me bo reformë radikale. Mi, po këta nuk kanë bo, e kanë ndru rektorin, nuk në kanë kalëzu pëse po e ndrojnë, kom po dojnë me e pru, cilat janë problemet që i kanë identifiku në Universitet Prishtinës, qysh po dojnë mi zgjith ato probleme dhe me kom po dojnë mi zgjith. Kjo një i ta është dashtë me u përdore dhe me institucionet tjera masë universitare, për shumë me Institutin Albanologjek Kosovës, me Institutin e Historisë, me Akademinë e Shkencave dhe Arteve të Kosovës, gjë që nuk ka ndodhur. Gjendja në këto tri institucione është krejt e njëjtë. Edhe unë ta garantoj, sonte ty këtu, që edhe mas 2 vjetëve, kur të përfundon mandati 4 vjeçari i qeverisë Kurti, gjendja në këto tri institucione ka me mbetë e njëjtë. Dhe për fat keq jo vetëm këto trija, po edhe në krejt universitetet, në krejt shkollat fillore të mesme, edhe në krejt qertët e Kosovës. Sepse dita e mirë ose e keqe vrehet me sava. E, po, pëse po je i qetë, se në fillim të thejë jam i qetë. Po i qetë që nuk janë ma ta, sepse na kemi vonu shumë procesin e rëzimit aty në njerëzve i pushteti.
kjo ka dash, o dash me ndodh mas larkti në vitin 2015. Edhe kjo ka ndodh, do me thonë, 4 vite, 5 vite, 6 vite me vënes. Edhe janë shkaktu shumë pasoja. Kështu që unë jam i qetë sepse këta nuk bojnë zullum si ku që shka në bo ata. Nuk e trajtojnë bugjetin si plaçk, do me thonë, me të e ke pa, dhe bugjeti është rritë, edhe një pjesë e konsiderushme e ministrave nuk janë njerës që jenë fut aty për me vjedhë. Një mes po bojnë mirë, se nështë adhe zdin ma mirë me bo, po, po me vjedhë, me plaçkit, me grabit, që ato nuk pe bojnë. Kështu që unë këtë qeverisje e shosë si tranzicion, shoshnja Kosovare du të me nëzirë formacion tri politik alternativ, që kish me pas program, kish me identifiku probleme dhe kish me pas ekip për mi zgjidhë ato probleme. Kjo qeveri, kush mi pri ati? Ska lidhje, du të me dalë njerës tri, njerës krejt tri, komplet. Kjo qeveri për fat kesh nuk e ka qatë potenciale, dhe në kur nuk e kom pas i një qeveri që ka me reformu në shoshnjim Kosovare, ka me reformu arsimin, shëndetsin, kulturën, politiken e jashtme. Unë e kom pas vetë si një mundësi e mirë me shfrytzu këtë subjekt politik për me i rëzu ata që kanë sundu për 20 vjetë. Edhe qëllimi jam o realizu. Tash. Këshilli etikës për herë të parë ka vendosë për 7 vjetë anë universitet që kanë bo plagjatur. Po arsyeja dhe pse ka vendosë është që këta nuk kanë mohu, kur jam pyt aty, veç kanë dhënë justifikime. Okay, edhe ka, si me thonë u vënu para aktit krym, këshilli etikës. Ka thonë, po kanë bo plagjatur, ama i ka dënu një vjetë mos me mentoru temat masterit dhe doktorata. Po edhe, po kësë është s'është kuzhe dhe nuk kanë problemi veç këta dy, se këta është këta... Këta dy janë një farë simboli. Po simbol, po këta është edhe... Se është edhe shumë interesant. Njoni është deputeti për DKS, tjetëri është konsiderohet në bështetës i VV-s. Po, po që ka qenë bështetës edhe i partive që e kanë sundu Kosovën edhe që e kanë vjedhë sa kanë mujtë kësajle. Kështu që... A dhe qësh, unë menaj që... Këtu për me reformu në sistemi nuk reformohet Universiteti i Prishtinës, kështu të u marrë veç me kësi... Universiteti i Prishtinës reformohet mas miri të e mshelë. Do me thënë, kuvendi i Kosovës është themelues i Universitetit Prishtinës në vitin 70-79. Edhe kuvendi i Kosovës ka drejt me mshelë. Sepse nëse ti nxjerr pi punës për shembull plagjatorët, ata që nuk i vjojnë ligjëratat, ata që nuk po kanë punime shkencore, që nuk i arsyetojnë titujt e kështu, shkojnë nëpër gjykata, gjykatat i kthejnë sepse sistemi gjyqësor kemi përfaqe të zezë, jo vetëm korruptuar, por edhe jo profesional. Kështu që zgjidhja më e mirë është universiteti, kuvendi i Kosovës, si themelues i Universitetit Prishtinës vendos me mshelë. Me ligj vendim, çfarë do kofte rezolut, çfarë çfarë me marrë ai si jam jurist. Edhe me një vendim e mshelin Universitetin e Prishtinës edhe vendosin mas 3 muajve me e qelë prap. Edhe i vendosin do kritere. Nuk mundësh me u fut në Universitetin e Prishtinës nëse nuk den shkrim lexim. Nuk mundësh me u fut në Universitetin e Prishtinës si staf akademik nëse nuk e një një gju botnore, anglisht, frëngjesht, gjermanisht, në nivel akademik. Edhe nuk mundësh nëse nuk den nuk din me shkru, nuk mund është me kohën stafi Universitetit Prishtinë. Mane ashtu e zgjedhë, unë besej një 25% e stafit, një e 4 të afërsesht, mundet me kohën 20, mundet me kohën 30, po po thëmë kështu 25% e stafit që është mrenda, i plotëson kushtet me qenë edhe në Universitetin e ri, me qenë stafi Universitetit Prishtinë, staf akademik. 25% mundet me u gjetë mrenda teritorit Kosovës, ose në për universitetet tjera, ose bëhet gjysma, dhe me thonë. Një pjesë tjetër mujë me marë pri diasporës, një pjesë tjetër mujë me marë staf në ndërkomtarë, edhe disa drejtime për cilat unë jam i bindun se shoqënia Kosovare nuk ka nevoj, nuk prish punë edhe me umbyll, edhe më ndejna me qunë njerëzë edhe me studiu jashtë edhe mu kvalifiku edhe ato drejtime në një tardë me tafërt nëse ka nevoj mi hapë me ata njerëzë. Kështu reformohet. Për ndryshe, kjo kështu që pe hjekim dugollin, pe kthejm kastratin, pe shtym kastratin manaton, pe dënojm 6 muaj, pe dënojm 12 muaj, po ja ndalojmë krejt me dhomë, nuk zgjidhet sepse plagjatura është dukuni shumë e përhapur në Universitetin e Prishtinës. Kështu që unë mendoj që duhet hapa radikale, reforma radikale. Kjo kështu nuk e reformon. Pse ta mërmenja që nuk i bën qeveria ashtu? Se këta janë reforma radikale. Sa njihen si radikal apo jo? Po jo, njihen si radikal kur kanë qenë në opozitë, po jo si radikal për me reformu gjendjen, sepse këta janë populist, edhe këta dojnë me pasë në pështetje që shtu gjithë populore. E kjo nuk bjën pështetje, përsham me reformu të sistemin arsimor, shkolla filore, ose të mesme, ose në universitet, ose në institucione masë universitare, kryon shumë arme që dhe mund është me hubë vota. Po këta e kanë pasë shansën ideale për me bo reforma rëndësore në qështë një Kosovare, sepse e kanë pasë 50.2% të votës qytetarëve të Kosovës, edhe kanë mujtë cilin do legjën kuvend të Kosovës me e kalu, që kishë me ju dalë si penges për me reformu sistemin arsimor. Për shembull, këto institucionet që janë mas universitare, për shembull Instituti Albanologjik i ka një 30-36 veta. Aty 5-6 i plotësojnë kushtet edhe bëjnë shkencë. Pjesa tjetër janë faqja e zezë. Pse po ju jap ti rrog 30 persona aty?
Nisoj është në Institutin e Historisë. Në Akademinë e Shkencave dhe Arteve të Kosovës është 38 antar, 7-8 i plotësojnë kushtet dhe kanë punime në revista akademike ndërkombëtare jashtë vendit, të akreditume, domethënë revista kredibile. Pjesa tjetër aty marrin honorar ka 1500 euro, popullit më të varfër në Evropë, nuk prodhojnë kushtet hiç. Pse dush me pas akademi? Prodhojnë, ka pas një analizë që e ka prodhu, po që u dasht me tërhek mas një atrika të revendim. Po dhe, qa si prodhojnë, dhe me thonë, kryesisht? Qështë të dëkë ty ajo kërë pa? Aja mu dëkë për bledhje e shkrimeve publicistike me një gjuhë të përgjithshme, shumë akuzuse, gjykuse, dhe absolutisht jo shkencore. Problematike që është publiku me logon e Akademisë Shkencave dhe Arteve të Kosovës. Ma dje dhe si shkrim autorial me u pas publiku në shta ishkon shumë problematike, sepse s'ko aty kur gjë shkencore, hajnë një analizë 36-38 faqe, se i ka bëtu disa verzione, s'dijet sa faqe i ka. Autori e bën edhe etnologun, e bën edhe historianin, e bën edhe politikologun, edhe geografin, edhe gazetarin, edhe publicistin, edhe gjitha. Edhe është e pamundshme. E është dasht, qa mund është ti me thonë trej, për shambull, për rolin e Serbisë në luftrat e viteve të 90? Asë mund është se, i në thonë, shumica dërmuese se anë, është avin me pas në i përmbledhje matë mirë. Nuk mund, a i merët për shambull aty me rolin e Akademisë Shkencave dhe Arteve të Serbisë, karshi Kosovës gjatë viteve të 80-90. Ka publikime për ato? Ose për rolin e kishës ortodoksë sërbe në Kosovë në luftën, rolin e kishës ortodoksë sërbe në luftën në Kosovë. Së mund është me thonë kur gjë treqë se ka thonë Milorad Tomanić në librin e ti kisha ortodoksë sërbe dhe luftrat në ish Jugoslavi. Për shumë sene, së mund është me thonë kur gjëtre. Ajo është dashtë më bërë është ta punime shkencore prej antarëve të akademisë, fushat ndryshme, politikologu me marë dhe me bo një studim, juristi me marë me bo studim të veçantë, historianit, dhe nuk mund është me njoft një autor, si kur që është autor i kësaj analize, me njoft edhe historinë mesjetare të Kosovës, edhe historinë në Perandorinë Osmane, edhe historinë e shekullit 20, historinë bashkohore dhe gjitha. Dhe thonë, është problematike edhe menoj që u bë mirë që u hjek për e asaj. Ose është kjo një shkas i mirë për me fillu me reformu, dhe a ka shanca me bu këta qeveria? Jo, se shkas i mirë ishte ata dy plazhjatorë që i nxjerrët i ma për para, po a ndodhi diçka në reformim? Jo, edhe me këto së ndodhë kush veç. Nështë ta maksimumi që mundet me ndodhë është mbledhet në një farë kuvendi, aty sepse kanë drejt me e shkarku autorin e kësaj analize për pozitës e kryetarit akademisë shkencave dhe e shkarkojnë, po reformim rrënjësor, çfarë duhet më bu, nuk bëhet. Se edhe ato me mshelë, se edhe në që është dush me këshyrë një institucion publik i cili mbanët me taksat e Kosovë. Shama Akademia i merë 1.5 milion euro në vitë për i taksave tura. Nëse e mshelë ti, sa 3, 4, 5, 6 janarë, fillim viti, e mshelë edhe nuk e hapër një vitë, si avijap 1.5 milion euro. Qka humbë Kosova prej saj? Prej mos eksistencës Akademisë Shkencave dhe Arteve të Kosovës. Ska Akademisë Shkencave. A hupë, po a hupë në i sen. Jo që s'hupë, po fiton. Qa fiton? I fiton 1.5 milion euro. Me që ato mundesh me bu një qerë dhe shumë të mirë dhe shumë bashkohore në një komunës dhe qytetës kur nuk ka qerë. Qdo vjetë? Qdo vjetë këshe mujë që ashtu me bu. Në shup kur gjë për akademisë. Aja është një institucion krejt këtë, ku shumica dërmuse e njerëzve aty janë njerëz pa kur farë kredibiliteti profesional, shkencor, moral, qytetare, kështu me ra. Moment tjetër me rëndësi, po që është këtë fush tjetër, u konë propozimi franco-gjerman, që u masin u insistu mu qujtë propozimi i BE-s. E reja këtu është që u fillu mu marë shumë seriozisht negociatat mes Kosovës dhe Serbisë prej ndërkombëtarve. Të me thonë, deri në vitin e kaluar, ka pas negociata për marrëveshje caktume, teknike, herë janë qujtë dialog teknik, herë anë e rkne, kejtë dim që ato e negociata mes Kosovës dhe Serbisë, po për herë të parë ka o mobilizu bashkësia ndërkombëtare dhe ka fillu me ardhme plane konkrete, të cilat kryeministri ka pas insistu që duhen me pas njohje në qendër. Çka kallëzon kjo situatë e re, domethënë ky propozim? A kallëzon diçka në politikë, në rrethonën tonë politike? Po, propozimi franko-gjerman ose propozimi evropian, që është po insistojnë të atash me uquajtë, është që është ka thonë edhe kryeministri i Kosovës një bazë e mirë. Edhe ka bërë shumë mirë që ka thonë një bazë e mirë, nuk ka dalë kundër planit, që është pak ma i favorshëm për Kosovën sësa për Serbinë është shumë ma i pa favorshëm, pa i ka majtë qëndrim shumë të mirë dhe shumë të matë, nuk ka dalë kategorikisht, dhe më thënë, me mbështetë që është kishin me bo liderët politikë që kanë sundu në Kosovë ma përpara, ose që është bu në disa prej liderëve politikë opozitarës në Kosovë që po plani franko-gjermane ka njojë në është i mirë, dhëtë me e pranu. Opozita nuk dhëtë me i bo kryeministit presion me pranu plane që i propozan bashkësia ndërkombëtare. Dhëtë me i bo presion për kërke, opozita dhëtë me majtë qëndrime maksimaliste.
Nuk do të mi bu presion kryeministit me lëshu 5, që shka bu opozita gjatë tanë vitit kalum. Kjo ka qenë një privrejtjeve të mija për... A ka bu krejt opozita, ka pas në përjashtim? Jo, ka pas në përjashtim, si do mos kove të fundit, për shumë kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, mu më ka bu përshtypje për mirë që e ka... Ka majtë qëndrime matë forta sa qeveria, për shumë ka insistu që qeveria Kosovës me i heq barikadat. Edhe kështu du të me konë, opozita du të me i bu presion, heq i barikadat kryeministër. Kryeministër mos lëshopa, kryeministër mos e prano asociacionin me kompetenca ekzekutive. E jo me i bu presion kryeministit, me i thonë pranoje propozimin e ndërkombëtarëve, veç pse po vjen prej ndërkombëtarëve, sepse kështu ja dobësojmë pozicionin negociator qeverisë të Kosovës, rrjedhimisht të Kosovës, edhe i bëjmë dëm vetës. Jo gjithçka që vjen prej bashkisë ndërkombëtare është pozitive për neve. Do të më mësu me i... Në anën tjetër e kena pas Shqipnin, ose Shqipnin zyrtare, që është Edi Rama, kryeministri i saj, i cili qëndrimet i ka pas kogjat balancu me karshi Kosovës dhe Sërbis, pili pili ka një herë në përshtypjën të amë jënkon ma shumë në favor të Sërbis. Për shambull, a i ka thonë, duhet me mirë kuptu Sërbin që nuk e sankcionan Rusin, për shambull. Po, dhe për armatosje, ato e ka halo madron, ato për armatosje. Kur armatosët, këtë mediat ndërkombëtare para disa muaj raportojnë që Serbia po armatosët, do të thotë që s'ka nevojë të më ushtetsu pse po armatosët Serbia, e po armatosët për vetëm mbrojtje. E prej kujt ka me usulmu Serbia që po armatosët? Prej Bosnjë Hercegovinës, prej Malit si, prej Kroacisë, prej Kosovës, prej Maqedonisë? Jo. Domo Serbia po armatosët që në rast të ndryshimit të rrethanave ndërkombëtare me mujt me zgjeru territoret e veta, edhe me është realiste që kjo që Serbia edhe një herë mund të më shkaktunaj intervenim të armatosu ndiku në Balkan. Po, se ka shkaktu historikisht prej vitit 1912, për gati 100, për një shekull, për 110 vjetë, gjithmonë, sa herë ka ndryshu rrethonat ndërkombëtare, Serbia ka intervenu dhe i ka zgjenu teritorit e veta. Në kështu ka ndodhë 12-13 luftat balkanike, kështu ka ndodhë mas luftës parë botërore 1918, kështu ka ndodhë dhe mas luftës dytë botërore, kështu mundet me ndodhë prapë, sepse ata kështu ja umësojnë. Kjo është, do më thonë, politika zyrtare e Serbisë, dhe kështu ata ja mësojnë fëmime për mes teksteve mësimore të historisë. Edhe teksteve tjera, jo veç teksteve mësimore të historisë, që në rast të ndryshimit të rrethanave ndërkombëtare, ne do të kthejmë pushtetin në Kosovë. Kështu që, unë menoj që kjo e ka një problem, tash na nuk mina me ditë brezat që vinë kanë me marrë vesh mas 100 vjetëve, kur të hapën dokumentet, si ku që shenë hapë për shumë personalitetet tjera shqiptare, po kjo e ka një problem. Qka pa aludan? Nuk e di, është, nuk e di një problem e ka, duket sikur me koni ka, por sikur me koni shantazhum, sepse kështu me i shërby vuqicit e të Serbis në njërë kaq të agresive, mund duket shumë shqetësuese kjo, sidomos mbështetja e tij për projektin Open Balkan mund duket shumë indikative. Edhe atë që shmenaj, pse mendoj që është shumë, janë disa argumente që t'japin me kuptu pse është keq ky projekt i Open Balkan që ky e mbështet. Për shembull, një është se me pas qenë favor të Kosovës antarësimi në Open Balkan, Serbia nuk të kishtë leju. Sikur që është nuk po të lejon me u antarësu në mekanizmat tjerë, që është bëm problem me u antarësu Kosova, në, jo vështë në mekanizmat tjerë evropiane në ndërkomtarë, pa dhe në rajonalë, të bëm shumë problem. Pse me të leju atër me u futi në Open Balkan, me kënë që i konvenon, nuk të kishtë bë problem u antarësu në këshilt Evropës. Këshilt Evropës të bëm shumë problem, kurse në Open Balkan, të fton me ardhë, sepse është interesin e saj. Mendoj që këtu e ka shpjeguar shumë mirë në një intervistë që para disa ditëve e pat kryeministri i Kosovës në një televizion bosnjak, një intervistë një 20 diçka minuta, po për fat të keq, edhe çuditërisht asnjë medium nuk e kishin nxjerr ato. Ai thotë kështu: në tetor të vitit 2019, lëvizjeve të vendosje ka ndarë subjekti i parë politik në zgjedhjet që janë bajtur në Kosovë. Edhe kjo ka shkaktuar shqetësim shumë të madh në Beograd. Edhe mas kësaj, disa ditë mas zgjedhjeve që janë marrë në Kosovë në tetor të vitit 2019, Vučić i shqetësuan, e ka thirrë Novi Sad, Edi Ramën, edhe e ka thirrë Zaevin, edhe e ka lancuar idenë Open Balkan. Dhe më thonë, kjo është shumë e rëndësishme, u thonë njerëzve që ky ka qenë, edhe tash, për mos mu duk kri kjo, që Vučić i po e njësë këto Open Balkan, do më thonë një, që shme thonë, krimin e një entiteti regional, ku rol dominant ka me pasë Serbia, nuk e njëzë veç me Edi Ramën, se kjo më ndi kishë me udok haptas si, dhe me thonë, shumë problematike dhe shumë anti-Kosove, anti-Shqiptare, po e merë dhe Zaevin aty si besht për me udok që jo, është Serbia, është Shqipnia dhe është Macedonia, edhe kanë shpesu që mujnë me futë dhe Bosnjë Hercegovinë dhe Malin e Zi, edhe krejt ideja që ti projektit mini Open Balkan ka qenë kundër Kosovës.
Në qëtë situatë, qëfar është qeveria e Kosovës, ku se ka as Shqipni në anën e vetë, po në anën tjetër ka fillu me ndryshu dhe qëndrimi, për shembull, i Amerikanëve, me kërkesën që asociacionin me bo pa tjetër, lidhur me targat, kërkesat ndaj Kosovës janë konjar zakonisht pa drejta, po më interesan në pikpamjen tone, qeveria e Kosovës, a ka fillu me lëshu pe apo jo? Për shembull, hoqdor pe qështjes targave, më thoni, i lejoj me gjitha të me qarkullu, me qatë të targa ilegale, hoqdor prej heqës të barikadave, pepresim këforin, dikur i hoqë Serbia vet, mas i u liru pantici. Jo, veç pak, se kjo të targat, targat u bu një kompromis i vogël, mirë po buna në tjetër një arritje e madhe. Për shembull? Nëse targat e Kosovës nuk mujnë me kalu në teritorin e Serbisë pa ju vendosë si kërës, ose pa u vendos targa provuse, atëra targat e Serbisë nuk mund të qarkullojnë nëpër teritorin e Kosovës pa u vendos stikers mbi to. Kjo ka qenë është maherët. Po mirë, po kjo është arritje e madhe. Kjo është me përdor terminologji sportive ose futbolistike, është gol fantastik. Do të thonë është restaurim i dinitetit qytetarëve të Kosovës, i cili është në përkambe përdos për gati 2 dekada. Po, veç kjo ka është para. Disa muaj para problemi tjetër me targat, që është mosdhemi për AGL. Po, mirë, po ç'kjo më nuk ndodh. Është hap shumë i mirë. Edim ja kanë shënuar si gol. Plus, nuk ka më referendum, edhe kemi vendosur tash, më thon, rregull. Nuk mund është më referendumet që organizon Serbia në të ardhmen, asnjë qeveri, çfarë do koftaja, me leju organizimin e referendumeve të Serbisë në territorin e Kosovës. As të zgjedhjeve, edhe këto janë arritje të mëdha. Po kjo është aman si një, çysh më thon, ndeshje futbollistike ku nuk kemi të luajt vesna. Është të luajt edhe Serbia. Edhe bashkësia ndërkombëtare, si arbitër, si refer, si gjyqtar, nuk është gjithherë nanën tonë që jemi mësuna. Se nuk ka qenë as atëherë, as 99, as 2078, po neve na u ka dukur që është krejt nanën tonë. Sa ta i kanë shikuar ma shumë interesat e tyne. Edhe, në herë dhe ata mujnë me e majtë anën e kundërshtarit tonë, të Serbisë në këtë rast. Mirë po, unë menoj që në këtë pikë, unë këtë pikë nuk kam vrejtje për qeverinë e Kosovës, edhe menoj që në këtë pikë jemi shumë me fanë, që nuk përfaqësohemi në dialog, negociata me Serbinë, nga persona që na kanë përfaqësuar krejt dekadën që e kanë lënë mas. Sepse përveç të korruptuar me të shantazhuar, edhe të padijshëm. Kështu që në këtë pikë unë jam shumë, edhe kjo është një pjesë arsyeve që mua më bën me kon më i qetë. Do të thonë raportet me Serbinë na përfaqësohemi shumë okay. Na është mas mirë i shkuar kryeministri i Kosovës me kon ministri i punëve të jashtme, më marr vetëm me punët e jashtme dhe dialogun me Serbinë me pas si fushë të veprimit e kryeministër me pas dikon tjetër që i shkon shumë ma kreativ. Kan tjetër? Dikon tjetër që kishë ditë me kriju ekip, që kishë ditë me identifiku probleme, që kishë ditë me zgjidh që ato probleme. A kina i kanë që kishë ditë komendje, po së të me fërmen. Së të me fërmen. I shkon shumë ma mirë që ashtu do me thonë. Njeri që din me delegu dhe tyra, se kryeministri aktual nuk është një person që nuk punon, kjo është workaholic, është punëtor i madh. Mirë, problemi është të ekipi që e ka zgjedh, të ministrat që i ka, të njerëzit, të detyrat që i ka në qa ministrat. Qa ka të keqë ekipi? Po qa ka të mirë, qa pëndodhë për shambull që pëmarim fushën e arzimit me cilin na të dytëve që jemi marë shumë gjatë krejt dekadës që e kemi lonë masë. Qa ka të mirë aty, qa pëndryshon... Pa e kanë hekë monopolin të tekstet mësimore. Pa që monopolin e kekë, po qa kanë ndryshun tekstet mësimore, s'ka ndryshu kërgjë. Qa kanë ndryshun qerdët e Kosovës, asë një kërë. I ka njësë tri qerdët për 2 vjetë, Kosova është vendi kur 90% e fëmijëve, ta thot raporti i progresit i Komisionit Evropian, për çdo vetë 92-3% e fëmijëve nuk shkojnë qerdë. Një shumë e forti, këshin premtu 200 qerdë nëse s'kapaj. Për një mandat. Për një mandat i kam premtu 160. Për çdo vjet i bjen ka 43 edhe një e bojnë 4 dhe thojnë që. Ta është edhe 156, kam i bojnë vitin e fundit. Po s'pojnë heqë kur zbohet kjo kështu apetin. A s'ka kur gjënë ndryshim qerë, s'ka kur gjënë shkolla filore, s'ka kur gjënë të mesme, s'ka kur gjënë universitetet, s'ka kur gjënë... E që ashtu mund është me marë se cilin fushë. A ke pa ato të kulturës, a ligje, maro ato bu, jena ato e bu këtë ligje, jena ato e bu atë ligje. Jena në diskutim publik për me bu këtë ligje, do të abojna një ligje që e ka krejt kulturën, e kina me bu edhe një rezolut, kina me marë edhe një vendim, kina me bu edhe një strategji të lodhin me qësisene, po gjendja, kur gjës ka ndryshu, asë në muzeun komtar, asë në muzeet e 7 qyteteve kryesore të Kosovës, asë në galerit, asë në teatrot, asë në kinemat, asë në... Jetu këthy prapë të qeverisja, po du me nejtë puna e... Po se s'po muj me kritiku fort se kur pikom për balë ata që e kanë mbështetë regjimin e kalum për 20 vjet, nuk po muj me kritiku e po detyrona vesh me mbroj. Tu të pas ty për balë, po të kom atë letë me imshu. A mujna,
Bile, lem edhe pak të politika e jashtme, për shembull. Çka ka ndryshuar politika e jashtme? Çka ka ndryshuar për shembull politikën e jashtme në Kosovë për këto 2 vjet? Çka ka ndryshuar? Kosova nuk. Po çka ka ndryshuar? Për dikujt natë korruptum, këtë botë, a din se doni nga Gërvalla nuk ka korruptum. Edhe çash, pse mua nuk u mbojnë përshtypja ato gabimet kur i ngatran ai, absolutisht. As nuk u mbojnë hiç përshtypja ato deklaratat që i ka dhënë për UÇK-n. S'ka mune vrejtje për ato, as për ato ngatrimin e vendeve të flamojve, sa ajo është kandidat. Mirë po, çka ka ndryshuar politikën e jashtme të Kosovës? Çka pret ti më ndryshon? Po çka ka ndryshuar për shembull ambasadat e Kosovës? A ka ndryshuar diçka? Çka bojnë? Çka bojnë ambasadat? Jo, po çka bojnë ambasadorët? Ne sa jemi ndryshuar disa ambasadorë, po çka kemi stafin ato? Po smujna me ndryshuar stafin, po pse smujna s'na lën ky ligj? Po e ndrojnë atë ligjin se i kena 50.2%. Pendrojmë nëse janë ata profesional, pilojmë. Nuk duhet mi prek njerëzit vetëm pse kanë qenë të afiliuar me partitë politike që kanë sundu në Kosovë. Jo, nëse janë profesional në të mbesin, po unë jam i bindur që shumica ndërmuese nuk janë profesional. As të ambasadorëve, as zëvendës ambasadorëve, as stafi diplomatik aty. Çka ka përfitu Kosova? Cili është investitori që na e kanë pru ata? Cili është promovimi që ja kanë bu ata? Cilin biznis të Kosovës ata e kanë promovu në vendet ku janë ambasadorë? Po nështë anë si dim. Cili është... Që kjo si dim se s'ka? Cili është seni, që shme thonë, ngjarja kulturore? Cili është filmi? Cili është libri? Cili është shfaqja? Cili është ekspozita që ata... Kosovare që ata kanë hapë në vendet ku janë ambasadar. S'ka ndryshu ku gjë në politikën e jashtme, s'ka ndryshu ku gjë asë një fushë, shëndëcin mele. Shëndëcin do me thonë e la për satit, e ka ndru ministri që 3 herë ndrën ministrë, do me thonë, qëka ka ndryshu gjendja në qendrat e mjekësisë familjare, qëka ka ndryshu gjendja në qendrën klinike universitare të Kosovës që 2 vjetë bëhën me 22 mars. Këta o dashtë, para se me marë pushtetin me pas të qartë... Po, se të kësë ka me bonaj... Po, këta o dashtë me pas të qartë, sakt, para 22 marësit, se cilat jënë problemet me cilat balafaqohet, se cilit departamenti që kukës, ginekologia, kardiologia, pediatria, kështu me nalë. Sakt të dashtë me ditë, këtu jënë problemet me cilat balafaqohet kyre partë i që kukës. Këtu jënë hapa që du të mindërmarë për mi zgjithë të probleme, dhe kjo është ekipi që e implementon zgjithin e këtyne problemeve. Kushejtë kanë dyshu. Dhe të angazhojmë diasporën, dhe të abim. Unë jam i bindu që me pas qasje matë mirë, me ditë mi u qasë njerëzve diasporës, njekve që punojnë në për spitalet ndryshme të Gjermani, Zvicrës dhe vendeve tjera përëndimore, me ditë mi u qasë se cili kishë me ardhë këtu dhe me dhonë një kontribut, me bo një sakrificë, me pauzu atje për 12 muaj dhe me ardhë, për shalë ginekologu që punojnë në Gjermani, me ardhë këtu dhe për 12 muaj në repartin e ginekologjisë me vendosë regull edhe rendë. Nisoj në pediatri, nisoj në kardiologi, nisoj në së cilën prej fushave. Mirë po, për 2 vjetë ka... Sepse që kjo është kur nuk e ki stafin që shduhet, edhe nuk janë, do me thonë, nuk janë punëtorë si kur që është vetë kryeministri. Se kritë kjo qeverisja ati është one man show. A ka një njeri përveç kryeministrit që te e thu është okej? Në qeveria? Në qeveri, në institucione, për ta zgjënoj pak për ta letësu. Ja, në qeveri s'kam. Po, kryeministri është i mirë të merë me vesh. I mirë që i rëzaj ata. Edhe i rëzaj, si rëzaja, i rëzum bashk. I rëzum qytetarët e Kosovës bashk me të. Do me thonë, a është i mirë vesh në dialog me Serbin, në raporte me Serbin, i mirë në qëtu që një kryeministri që nuk është i korruptum edhe nuk është i korruptushëm, edhe unë e besoj që të kona i kryeministër, një pjesë e ministrave dhe asë nuk jam syn me imshu tendera vëse dhe me u korruptu kështu, sepse e din që mund me pas pasoja. Po tjetër? Po di une asë një piktyre ministrave nuk është që po më bënë mund për shtypje që me thone e që kë e ka marrë shumë seriosisht, i ka identifiku problemet sa, ka dit me zgedhë staft mirë, mi motivu mirë edhe mi zgjidhë problemet në shështënin Kosovare. Asë në ministrave? Për besi jo. Unë se kom na jonë kom pritë shumë prej. Naj drejtus në institucionin Kosovë? E kjo është një pytje shumë e fështirë, unë e kom përmenë edhe njëherë, ka qenë një gazetarë Gjerman, Frankfurter Rundschau, duke, ka pasarë në 2018, kur ka qenë 10 vjetori pavarësisë të Kosovës, e naj ka najtu një 10 ditë në shkurt, 10 ditë e para të shkurtit, a i dhe keme bu një temë, një reportaj gjatë për 10 vjetorin e pavarësisë të Kosovës, edhe ma patë bu që të pytje tha, ka naj institucion publika ma, që i funksionon që shduhet në shështë një Kosovare, që ato kofta mundet me konë ministri, mundet me konë komunë, mundet me konë qërë dhe shkollë, ambulantë, jo në Prishtinë, mundet me konë Lipjanë, Malishevë, Qakovë, kudo kovë. Edhe une se kom ditë. Edhe une e di që i ka në një, po unë se di. Edhe kjo që unë se di, do me thonë, është problematike, sepse nuk po funksionon ku gjë që shduhet. Edhe për fatë kesh nuk po funksionon vështë në teritorin e Kosovës, sëtë me ba,
ky problem po ndodh edhe në Shqipni, edhe ky problem po ndodh edhe në qytetet tjera të banume me shqiptar në shtetet fqinje, si kush është Maqedonia dhe kush është Malizi. Shaj merr problemin e rrymës, të ujit, të pastërtisë që është tani më themelor në një shoqëni. Do të thonë spodim me fshi bërllog. Kush shkon në Maqedonitin nëpër qytetet shqiptare është veç ku ka shqiptar atje ka probleme me bërllog, ka probleme me shportat bërllogut, ka probleme me qenën dacak, me rrugë pa pastra, me... Për shumë, unë isha në Ulqin, majtë vitit kalum në një ligjerat në të rënë atje, dhe ku shkova të kalaja Ulqinit e pash një mes aty, nalë të kalaja, kja këshin fut një ndërtim tegër, katastrofal, dhe me thënë beton, kështu masiv, edhe këshin njës një ndërtim aty me bloka, kështu, edhe unë u shokova, pa për fatë mire këshin nalë ato, dhe kur pyta kush e ka bo këto, këshin bo shqiptarë. Tot mi po kur i pyetësha shqiptarët se cilat janë drejtat që ju menoni se duhet me i pasur dhe që pushteti mali i zi po ja kufizon çka të drejta, na lypshin për shkak të decentralizimit. Po decentralizim cilën fush? Në decentralizim në fushën e planifikimit hapësinor. Tash po pse është decentralizuar kjo ta po Podgorica vendos? Po pse po ju duhet juve decentralizimi me shkatërru, sikur që keni shkatërru kalon? Me bëjë ndërtesat në dhamë... Po, në shtabë bashkimi komtarës zgjidhja për me atë stupi. Po, une, tu i pa që tu, shumë i shqetsu me i dëshpru, dhe isha në shtabë zgjidhja me mirë është bashkimi i Kosovës me Shqipnin, po jo veç i Kosovës me Shqipnin, po dhe i hapsirave tjera të banume me Shqiptarë, në Maqedonijë dhe në Maltëzi, edhe këto mi a prezentu bashkësisë ndërkombëtare si një projekt humanist për me i pështu popujt për rreth për shqiptarëve, sepse ku do që po kam pushtet ata, veç po prishin e po shkatërojnë. A, kjo autoraciste? Pa, në ashtë edhe është pak autoraciste, një Gjerman, një fondacioni këtu Gjerman në Kosovë, kur i kritikoj shë ashtu shumë shqiptarëve, ma bëke i autoracist të këse, ku do të këse cili popull të kësh me vepru njësaj, edhe Gjerman kësh me usilë qësh posilë dhe një ju, nëse sistemi s'kesh me funksionu. Ama Gjerman të kanë ditë me kriju sistem. Pse nësë po dina me kriju? Pse nësë po dina me kriju sistem? Edhe unë nuk po thëmë me kriju nësë sistem si Gjerman. Po letë kriju pakën si Macedon, si Manazes, edhe si Sërb, Boshnjak të Kra. Pse këta me kurë ma mirë se na? Pse këta me pasë rrym 24 orë? Pse këta me pasë ujë 24 orë? Pse këta me ditë me fshi bërlogur ma mirë se na? E na, dhe me thonë me pasë probleme me bërlog, me ujë, me rrym, me senet themelore. Se edhe në që shka thonë gëllneri, kure kanë vetë se kuri plëtson kushtet një bashkësi për me uquit luft, për me uquit këmp. A i thotë, një bashkësi për me uquit këmp, du të me plëtsu veç një kusht. Aftësin për me bo luft. Nëse din me bo luft, aja është këmp minjerë. Pse? Sepse lufta, lup aftësi organizative kulmore. Nëse din ti me bo luftën që shduhet, bërlogu, uje, rryma e këto janë, buke djatë për ty. E nësë për dina s'kena ditë asë luftën me bo? Po s'kena ditë me bo, se ty po të kalzojnë shifrat e të vramve. Për shambull, në Bosnjë-Hercegovinë, prej 10 vramve, 6 i ki ushtar, 4 i ki civil. E të na, prej 10 vramve, 9 i ki civil, 1 i ki ushtar. Kjo të kalzojnë se që ke organizu luftën ti. Në 1 milion njerës t'i kanë zirë jashtë për njërën ma poshtruset mëndshme. Se s'ka dëpërtim jo poshtrus, po njërën ma poshtruset mëndshme. S'kemi dit me, s'po dina me fshi bërlog njeri, kur s'din me fshi bërlog tani, s'din as me organizu qërë dhe as shkolla filore të mes me Universiteti Akademi mos të flasim, e kështu me ra. Po du mu këthy prap të negociatat, se hine prap në qeverisje, po lidhët me luftën. Luftën a ka pru të një situatë që nuk u zhida ala me Serbinë dhe që po negociohet për ta. Mu më ka shqecu shumë kove të fundit pozicioni Amerikës. Për shambull, në Serbi është ambasadori Hill, i cilin njeri që e nje Kosovën edhe rajonin tonë shumë mirë, edhe ajmë ka kall, herë në fundit ka thonë në vjen ketë që u bombardua Serbia. Jo vetë se me të kallë musim ka kallë. Kure thot që të sen, jo musim ka kallë. Që ta bëj argumentin tanë. Kure thot që të sen edhe... Kure thot që të sen, po ama folë edhe për 10.000 viktima civile në Kosovë, fletë për 850.000 deportum, fletë për mira që dyshojë që jënë përdhunu, shkatrim masiv ekonomik të Kosovës, eksploatim apartheid dhe të vjeqarë. Po, që ato nasi mësojmë hitë si përmenim. Nëse që tu ti i thu si ambasadorët thu, po pashtu më vjen këtë që u bombardu Serbia, e kuptoj që ti përthu që je humanist dhe s'ki qef me luftu edhe mu bombardu asë një vend, që është shumë normale. Po nëse veqë thu që ta, dhe kërë e mbiledzoa ke deklaratën, s'ka së përmen, dhe më thona i kërkun, veqë i vjen këtë që u bombardu Serbia dhe më nuhet mi drejtë që punë Amerikës me Serbinësat. Po shë kjo është ambasadori Amerikës në Serbia dhe kjo e ka qatë dëtyrë. Me shkëput Rusin, Serbinë sa ma shumë që tjetë e mëndshme prej Rusis edhe me afru ka Amerika.
Ky ka qenë qëllimi i Amerikës edhe i konkretisht edhe i ambasadorit tjelë edhe në vitin 1999. Unë e kom pas ble atër një liber para 20 vjetëve, është një liber dialog me ambasadorin Christopher Hill. Është liber i veçantë shqip, liber i veçantë në anglisht, është intervjistë e gjatë një 150 faqe që Hill e jep edhe e spjegon krejt procesin negociator 98-99 Kosovë-Sërbi. Se kjo ka qenë autori shumë drafteve para se me ndodhë marveshja Rambujes. Drafti i pari Hillit, tani ka arë drafti i dytë, tani drafti i tretë, tani drafti i katërt, tani në fund, këto drafte janë sintetizuë dhe u bo marveshja Rambujes. Edhe kjo në atë intervjistë, shumë interesant e ka një sen, të ku përpichet me e bindë Miloševićin me e nënshkru marveshën e Rambujes, një që mos me ndodhë bombardime. Edhe Miloševići ka pas, Sërbia ka pas probleme aneksin ushtarak të marveshës Rambujes. E marveshja, aneksi ushtarak ka para pa që trupat e NATO-s me mujt me hi, jo veç në teritorin e Kosovës, po në krejt teritorin e Jugoslavisë atëhershme. Kosovë, Sërbi, Mali, Zi, Vojvodinë. Jo veç në tokë, po edhe në ajrë, edhe në ujë. Edhe që kjo aneks ka qeni pa negociushëm, edhe që kjo ka qeni arsua kryesore, pse Miloševići dhe Sërbia se ka pranu që atë marveshje. Edhe të pjesa politike ka qenë pak diskutabile një pikë që thotë Kosova ka me pas, qytetarët e Kosovës kanë drejt me organizu, do të organizohet, jo qytetarët, po thotë mas 3 viteve do të organizohet një referendum. Popullor. Jo një referendum thotë ku popullor. Do të shprehet vullneti, ku do të merret parasysh, jo referendum, as fjala referendum s'përmendet, pardon. Thotë do të organizohet, do të merret para, do të organizohet pas 3 viteve një konferencë ndërkombëtare, ku do të vendoset për statusin e ardhshëm të Kosovës, e ku do të merret të parasysh edhe vullneti i popullit, presje, akti final i Helsinkit, e kështu me radhë. Mirë, po të vullneti i popullit nuk e specifikon popullit Kosovës. Përfaqësuesi të Kosovës kanë insistuar këtë kohën që çaja vullneti i popullit më u bë, do të merret parasysh vullneti i popullit të Kosovës. Edhe bashkia ndërkombëtare s'ka pranuar me fut këto. Tash ky në këtë intervistë shpjegon që kur ka shkuar te Miloševići ka thonë që s'ka referendum aty. Kur ka negociu me palën kosovare, ka thonë që e keni referendumin, po vullneti i popullit Kosovës nuk muj me shtu, po kjo nuk kupton referendum për neve. Kurse kur ka shku te Miloševići, ka thonë nuk ka referendum, se nuk është vullneti i popullit të Kosovës. Pas 3 viteve ne do ta organizojmë një referendum në shtatë në krejt territorin e Serbisë. Mirë po, Miloševići thotë jo, unë nuk kam problem me këto referendumin, problemin kryesor të kam me aneksin ushtarak, që ju trupat e NATO-s po dëni me hinë krejt territorin e Serbisë, edhe në Serbi, edhe në Maldzi, edhe në... Kështu që na ka dalë jemi të urrit kështu se na 99 jemi kon shumë të vegjël edhe kemi mësu dyshysh ndërkombëtarti kemi pasi këta janë nanën tonë, këta i kanë interesat e tyre. Këta vinë me interesat e tyre, edhe ky ka interesat e veta, ky mbron interesat e shtetit. Po vetëm tash po më intereson diçka. Apo më duket mu, apo Amerika është ka negocion me Serbin për më shkëpu të për Rusis, të i thonë, qka për lypti unë dhonë Kosovë? Për shembull, apelyp të asociacionit që asociacioni sa problem. Masë po hasin këtu në rezistencë. Kështu ka qenë gjithë. Okej. Kështu ka qenë gjithë. Për shembull, këta në vitin 1998-99... Kë për thotë do të bëhet, edhe bile... Nuk jenë kompër me nadhon pavarësin neve. Nuk jenë kompër me nadhon pavarësin neve. Ta kanë doash vishë me e marë Sërbin. Po Miloševići Sërbia bëjke gabim të se pranoj këra mbujen, ma ne këta e bombardun. Na këna përfitu gjithëherë për budalakis Sërbis, konkretisht për budalakive Slobodan Miloševićit. Po edhe në 2007-2008, kur ata nuk e pranojnë planin atisarit. Atë bashkia ndërkombëtare bëhet edhe më agresive dhe më ndaj e bombardon për herë dytë në një farë mënyre dhe... Diplomatikisht. Po, na e shkruan deklaratën e pavarësisë, edhe na e përkthen, se nuk na e beson me e përkthyn na vetë, të dini tash edhe lexojeni qëto. Edhe na njohin këto shtete. Tash, kjo puna e asociacionit, kjo po thotë do të bëhet, po çfarë asociacioni do të bëhet? Unë s'kam asnjë dilemë që asociacioni kishme u bë 2013-2015, në shtatë 2017-2019, sikur Kosova të ishë përfaqësu prej atyne që me kanë përfaqësu në dekadën që e këna alonë masë. Tash? Po, sikur shumë sene që i kanë do dhe që i më bukë kesh në dekadën e kalume, në komë përshka këse jemi përfaqësu që e thash maherët prej politikanëve që i kanë pas shantash. Akuza për korupcion, akuza për shkelje të regulave të së drejtës në tërkomtare, konkretisht gjukatë speciale, edhe tre, edhe pipa ditu njëse, këta kanë problem me ledu. Do ta kemi asociacionin nëse nuk përfshihet qeveria, diskutimi zhvillohet me partner alternativ. Po, mirë, po partner alternativ, çu shumë është me të pomarën rregullosh demokratik. Po, mora këtu po bën presion, po do të mishtyj interesat e veta për para shumë mirë ka. Edhe ti me kënd çka amerikan, kishë thon qeverisë të Kosovës, nëse se bën komë bë me opozitën, me shoqërinë civile, me se tas mundet me nal tani individ. Po. Asnjë parti, po veçanërisht i ka 50.2% të popullit me veti, nështë ta mundet me nal. Ai ka.
Nëse i del Amerika kundër komplet. Unë besoj që duhet edhe partitë politike opozitare. Unë pres shumë edhe prej partive politike opozitare me mbështet qeverinë në këtë pikë. Mos me lëshu pe. Jo asociacion me kompetenca ekzekutive që e pengon funksionimin e shtetit Kosovës, makar edhe nëse ka njohje me rana aty. Sepse s'dvyna e njohje kuzhe. Kemi shambull me Bosnjë e Hercegovinës. Drejta maksimale për minoritetin sërbë në Kosovë. Sa të doni. Se na kemi te i kalu, se këta përmenin shpesher Tirolin, e përmenin Katalonin. Na i kemi te i kalu këtu me Atisanin. Na ju kemi dhënë gjuhën sërbe, 5% populatës Kosovës, gjuhë zyrtare në krejtë teritorin e Kosovës. Ju kemi dhënë fushën e medjave, televizion publik, RTK, 200 mat me taksa qytetarëve të Kosovës, program 24 orë. Ju kemi dhënë drejta në arsim maksimale. Keni drejt tekstet mësimore për shkollat fillore të mesme mi marë krejt pri servise dhe me plan programe ty në me mësu. Kështu s'ka kërkun bot. Në fushën e religionit, kisha ortodokse sërbe, komplet, qysh me thonë, deg e kishës ortodokse të Serbisë atje. I keni 40 institucione, kisha, manastire, ortodokse, cilat kanë status të zonës së mbrojtur. Këta mund tash me shku tutje me lyp status eksteritorial, kur na duhet të më fut me pasaport, apo s'ka nevoj me bua sen, sepse për këto 15 vjetë prej që është palë Kosova shteti pavarur, nuk është i ka pas sulme ndaj këtyne institucioneve prej qytetarve shumisë të Kosovës. Kështu që, mandej për shumë përfacimin që e kanë kuvend Kosovës, ulset e rezervume, mandej pa 2/3 e votave të minoritetit sërbë nuk mujnë me umilatu një mori ligjësh në kuvendin e Kosovës, se gati prekin drejt për drejt, po, përfshi për shumë për tekstet mësimorë, ose për arsim të nalë, për që sa është ligja atje në kuvend, nuk mujnë për shkak minoritetit sërbë. Ta rrët me këshu, qka po lëpë një, qka mujnë anam ju dhënë juve, po jo, asociacion, se asociacioni nuk është kërkesë qytetarëve sërbë të Kosovës. Është kërkesë sërbisë, edhe është kërkesë sërbisë, jo për qytetarët sërbë të Kosovës. Po është kërkesë sërbisë për politikat e saj, shoviniste ka rëshi Kosovës. Do të thonë me pengu funksionimin e shtetit Kosovë. Jo asociacion. Drejta po, a shkojmë të shëndetësia, për shembull, çka ka në shëndetësi? Keni drejt me pas ambulanta, qendrat mjekësisë familjare, keni drejt me pas edhe ambulanta specialistike me Atisarin, pak më të specializuar, kështu. Dy, s'keni drejt spital, po ja vjapim në spital. Graçanic, për shembull, ata kanë gjetë fonde për me bë spitalin. Ja ka dhënë Vučići si presidenti i Serbisë një 5 miliona, 6 miliona, 7 miliona për me ndërtu spitalin. Mirë, po në Graçanicë nuk mund me ndërtu spital pa marrë leje prej Ministrisë së Shëndetësisë të Republikës Kosovës. Edhe tash, ata kanë drejtë për me pas sërbën që të pjesën knejtë Kosovës, me pas një spital për shkak se Rani Luku, Novo Bërda, Parteshi, Klokoti, vetë Graçanica e këto, ju bjen shumë largë me shku atje në Mitrovicë Veriore. E para, e dyta me arë në spitalin e Prishtinës, që po propozën qeveria e Kosovës, ata kanë problem se nuk ju besojnë është ta mjekëve të Kosovës, shqiptarë, me kontrolu një mjekë shqiptarë. Në anën tjetër, a i Sërbi atje, Irani Lukut, ka probleme ushtrinë në spitalin e Prishtinës, sepse i qëllën dikush i Skenderajt, kënej dikush i Deçanit, kënej cilët kanë dvramë familjarë në luftë, masakrumë, shpitë shkatrumë e krejtë, edhe a i mundët mundi intimidumë ato. Letja vjapim spitalin që fushën e shëndetësisë, po shkojmë tutje. Po edhe në arsim të naltë, po dani me pas universitet, po që edhe universitet për ju japim. Ama asociacion në pasara, nuk kalan. Qush kam rri Serbia në qëtë pikë që u bo shumë e respektu me për bashkësisë në tërkomtare? Sëpse është faktori i stabilitetit në rajon. Ka qenë gjithmonë, edhe është edhe sëtë, sëpse është shteti me mas shumë të i populat në rajon, ka 6-7 milion banorë. është me populat, maj madhi, maj madhi se Malizi, maj madhi se Bosnia, maj madhi se Kosova, maj madhi se Macedonia, se Shqipnia, edhe se Kroacia që besa me shtje, edhe pse tash ata mbëj, ka teritor matë madhi se krypto vendet tjera, është ekonomikisht me e zhvillu me se krypto vendet tjera, edhe plus, Bosnia Hercegovina e kontrolan për mes Republikat Srpskës, për mes të paktën 1/3 qytetarve në Malizi që i ka pjestartë komunitetit sërbë, edhe tash da me bot njëjtën edhe me asociacion këtu në Kosovë. Dhe me thonë, me pengu funksionimin normal të Bosnjës, Malit, Zitë, Kosovës, e që besa edhe në Macedoni kishë pas qasit tendenca për mes kishës nëse kishë me pas mundësi, për spidhejt zatje fort, edhe do në me konë faktor i stabilitetit në region. Jo vështë ekonomik, po edhe politik. Edhe... Një vend që i ka, kejtë bota e konsiderojnë, këta të hujtë e përdorin shpesh këtë kasapi Balkanit, Aha, kjo e që shka mundësi që Vučići, që u konë minister i ti, Dačići që u konë zëdhënës i partisë të ti, në kone ti, jënë në kryet shtetit, vëtonë mas shumë të pishës një sërbë, dhe ajo apet gëzën respekt. Sepse këta i këshyrin interesat e veta në radhë parë, edhe kjo ka ndodhë para 20 e sa vjetëve, edhe na kemi fajnë, sepse krytë dekadet e kalu për jemi përfatsu për njerëzve të korruptum, të shantajum, të pat vitun, edhe tjetra është se nuk e kemi
Nuk i kemi najt shumë gati na qësaj me fresku kujtesën e bashkësis në ndërkomtare me ato që ka ndodhë në krejt vitit e 90-a e me theks dveçan vitit 98-99. Nuk bërë munal veç të vitit 98-99 që shna nalim të vrasjet, të deportimet, të shkatrimet të shpive, të përdhonimet, të kështu me ra. Dutë me hi edhe të prejt të 89, të skoru soprimu autonomia e Kosovë. Përshan, une isha të e ledzu para disa ditëve një raport të Amnesty International, që e këshin botu ata në dy pjesë, shumë raporti mirë, krimet që i ka bërë Serbia sistematikisht, kështu prej kur u suprimua autonomia e Kosovës, deri në 97-ën ish pjesa e parë, mandi pjesa e dytë 98-99 sa ajo është luftë, lidhet më shumë me krimet e luftës dhe krimet kundër njerëzimit. E tash te kjo pjesa e parë 89-97, un u shokova si një person që marr shumë me vitet e 90-ta, un u shokova aty të lexuar një krim që ka bërë policia serbe në vitin 90-ën. E ndali një qytetar i një katunit të Macedonisë, në dalje të Prishtinës, e nalin me kerë, edhe shohin që aty e ka një kaset besa-bes, e rehin, e dënojnë 60 ditë borë, para mena me dënu 60 ditë, që shfar apartheidi, që farse, edhe detyrojnë atë shiritin, asaj kasetës, që shenë kona të rato kasetat për, e detyrojnë shiritin me hongë njëri. Ta shqito, të dush me marë edhe me, një au kalzu diplomatëve, gazetarëve të ujë, qito edhe plëtësisi se kish me qindra e qindra si rastet shkeljeve drastike e për fatë mirë dokumentume për një organizatë si që është Amnesty International. Na s'kena ditë që to me përdorë sa e si duhet. Serbia, që është e përmenet edhe për lidhët shumë mirë, një ko shumë gjatë është dominu prej shëvenestëve në pushtetë. Dhe edhe sëtë, pasarësit direkt të tyne, bile edhe vetë aktarët kryesorë si Dačići e Vučići, janë pushtet dhe votohen masivisht, të më thonë, në Serbi. Ata i kanë shumicën dërmuset votave kërë bëhen bashk. Dhe dominojnë pas një problem ku vendin dhe qka dhe tjetër. Me gjitha të në Serbi, ti e marë për shemull me personajet, potimet për cilë ti i ke njësë dhe i ke qujtë Serbia tjetër, aty e njëshi dhe dyshi. I pari është për Bogdan Bogdanovićin, Serbia tjetër, Miloš Minići janë përmbledhje punve të ti. Edhe së fundi ke dalë me Sergja Popovićin, që është treshi. A që të ka bashkojmë koleksionit, të krymë disëntimin për ta. Për këta dy kena një, kena ledzu, jenë promovu, kena folë këgja shumë. Qka është e veçanta e Sergja Popovićit? Pse e marrë dhe me këta? Po, unë e kom njësë këtë projekt, sepse qështë kom thonë edhe njerë tjetër, kërë e marrë me biografinë Adem Demaçit, për Adem Demaçit unë kom su për këta intelektualit sërbë në viteve të 90-a, që për i 89-ës dhe 99-ën e kanë kundërshtu Sërbin për krimet edhe për krimet që Sërbia i ka shkaktu ndaj popujve dhe kulturave jo sërbe për rrëth. Edhe a i thështë të gjithëherë, Demaçit, që këta janë bitë e vërtet poplit sërbë. Edhe mu më ka interesu gjithmonë mandej me hullumtu për ta, dhe kërë i kom hullumtu Bogdanovićin, Minićin, ta shetë treta, Sërgja Popovićin, e katëta dhe e pesta, këtë vetë do tjetë për Lazar Stojanovićin, ka vdeka, i ka qenë regjisorë dhe dikur burri në ata shakandishit, edhe Mihajlo Mihajlov, një disident tjetër sërbi cili ka qenë burg me Adem Demaçin, bashkë gjatë viteve 70-80, edhe më ka interesu shumë me i pa pikpamit e tyne dhe të ledzu, të mbledhe artikuj tyne, intervista tyne, e kom pa që qëndrimet e tyne janë shumë drejta, janë shumë ferë, janë shumë korekte, këta janë për një me patriot të vërtet Serbis, edhe menoj se e ka ndoni kontribut shumë të madhë për pasqyrimin e shkeljeve drejtave të njeri u që Serbia i ka bu gjatë viteve 90-a ndaj shqiptarve. Unë jëmë fascinu, jo veç me përmbajtjen e shkrimeve dhe të intervistave tyne, po edhe me guximin e tyne që është për me të manit. Edhe në anën tjetër jëmë dëshpru shumë, sepse këta njerëz, do me thonë, shoqënin sërbe jënë pasi tratar, kuse shoqënin kosovare jënë shpërfil komplet. Edhe me në që kemi bo shumë krem të madhë, kemi hy shumë gjuna me këta njerëz, sepse nuk ju kemi dhonë mirë njohjen e meritume. A jeti ka e bënë qëta personalisht në qëtë dhe? Unë e qëto për më nëna me e bo, diqysh, sepse përmes kësaj, edhe kalëzëj krimet që i ka bo Serbia 89-99, po disa edhe më akuzojnë që po e rehabilitën Serbin, unë e diqysh, po javë këthej borqin këtyne njerëzve. Këta kanë bo për vendin temë shumë, edhe unë tash përdu me bo për vendin e tynë, edhe nëse e rehabilitën që këtë projekt Serbin, po leta rehabilitën. Menoj që ju kemi borq këtyne njerëzve. Ato që e ka bo Bogdanovići, Minići, Popovići, Stojanovići dhe Mihajlov për
edhe plot intelektuale, intelektuale tjera të Serbisë për Kosovën, ne kemi bërë që këtë kontribut që ata kanë dhënë për neve, ne kemi bërë që edhe na me dhënë një kontribut për shoqërinë e tyne, për evropianizimin e shoqërisë tyne, për denacifikimin e shoqërisë tyne. Edhe unë jam shumë, qysh me thonë, i lumtun që më ka ranë me në kjo ide, edhe është një pi projekteve që më pëlqen mas shumë të jem përmbushëm. Edhe menoj që për këti projekte mujnë me përfitu të dy shoqërinë. Çka më nëshme në ndapi Sërqës? Po, që për shambull, kur thujmë ta se është projekt, mu më bëm shumë përshtypje. Po, të kanë thonë një, nuk ka Sërbi tjetër Sërbi, a veç fashiste që e falim pak më herët. Po. Këta janë një Sërbi tjetër, sepse këta nuk janë individ, si me thonë, Stojani që i gra traktori. Po, se ka pas akuza që këta janë disa persona si janë Sërbi tjetër. Po, Miloradi që i gra autobusit. Nuk janë, këta janë intelektual që e kam pas një ndikim shoqërinë sërbe. Minici ka qenë ministri jashtëm i Jugosllavisë, Bogdan Bogdanović ka qenë kryetari i Beogradit në vitet e 80-ta për dy mandate. Ka qenë arkitekti më i njohur i Jugosllavisë dhe për te Jugosllavisë. Profesor universitar, autor i plot librave, jo të botume vetë në Serbi, po të botume edhe në Austri e në Gjermani. Srđa Popović ka qenë avokat shumë. Dhe me thonë avokat i njohur, jo veç në teritorin e Jugosllavisë atë hershme, po dhe përtej, këj viteve të nëndeta ka punu dhe në Amerike, ka ushtru profesionin e avokatit. Lazar Stojanović, regjisor, Mihajlo, disident, e kështu me ra. Për shumë, mu më bëm përshtypje që këj gjatë bombardimeve të NATO-s, tu e ka një citat që e kom nëzirë për me lezutët, besej se u bu gabim shumë i madhë, kur vendet përëndimore nuk e dënun armatën popullorit Jugosllavisë dhe Slobodan Miloševićin, për atë që ata vërtet janë fajtor, e që është genocidi. Ma dje genocidi përsëritur. Pas genocidi të kryer në Bosnjë-Hercegovinë, tani po kryen genocid të ri në Kosovë. Është prellë 99. Këtu në Amerikë, kjo fjalë vështirë veçohet e përdoret sepse komuniteti hebrej dëshiron, si të them, të harrojë monopolin mbi atë kvalifikim, duke thënë se nuk është genocid. Me që ndaj tyre është kryer genocidi vërtet. Çka është e pakuptim, thotë. E pakuptim. Sepse, sikur që shka vrasje të ndryshme, ka edhe gjenocide të ndryshme. Në thëmë që kjo është nështë anë një, se s'pëdi s'kena shumë ko me menzire dhe citatet tjera. Nëse kje edhe në një tjetër, mujna menzire. Po ka edhe një tjetër që mund ka bu për shtypje për shumë ku thot që kjo është mas shpallis pavarësis Kosovës. Një e një Kosovën me njëherë, sepse nuk do t'a merë një kur, dhe edhe nëse do t'a merë një, nuk do t'dini qka të bënit me të. E dini shumë mirë këtë. Por është kushtetuta, nuk mundemi. E po, ndryshojnë i kushtetutën. Por, ne kemi miratu rezoluta. E po, miratoni rezoluta treja dhe nuk do t'ju duhen më rrusët. Sigur do të shkoni drejt në bashkimin evropian për që ka gjithë pajtomi se është e vetë një shtekdalje. Këta, që është ashtë edhe maherët, jëmë për një për mund jënë intelektual të patriotat e vërtet Sërbisë. A ku mu njerëzit mi gjithë to? A mu i mi gjithë në Librari? Nishin, po vdo këtë s'ha, mo, u shqit krej, po dyshi, treshi, mu i mi gjithë Librari të Prishtinës, duka gjinë, Artini, Buzuku, Dija, qëto katër Librari që i ka Prishtina. Një prajnë tjetër që unë e di që jetë u marë, ta shti që këta që të thojnë që je ka rehabilitën Sërbi, ta shti që a thojnë. Jënë masakrat, në dhënë ti jetë u marë me mbledhjen e dhënave për gjitha masakrat që ka ndonë në Kosovë në cilin periud? 98-99. Në veç ato në dy vite. Qysh kvalifikohet mas pari masakra? Qysh ke vendosë ti? Êshtë pak problematike me gjithë një definicion. Qfar metodologjie ke përdojrë ti për mi shti që të nxarje e jo do tjera, për shambu? Po, një kriterë është, shme thonë, për marës, jo për në garancija, po që kemë ranë me një pari, është numerik. Edhe nuk mundë, për shambu, një vrasje me konë ta një masakra, edhe nuk me konë pak ma shumë. Edhe me konë 5, 6, 7. Nuk ka në i farë regullit qarës, me thonë, po unë e konë vendosë mi marë 10 e tutje. Nuk është që ka shumë masakra, ma ndaj ku jenë vramë ka 7, ka 8, nuk ka. është një, cilin e kom shtipa, ashtu është masakra e në tregun e Gjelbert Mitrovic me 30 mars 1999, ku jenë vra 6 apo 7 beta, s'pëm kujtojt, ashtu akë 7 pëm duket, me bashkë me Elizabeta Hasanin, Romën që nuk ka qenë atëre përfshime. Po ato e kom shtipë në arsye se edhe ka qenë krimit mërshëm përshka kësa u hedh një granat, apo s'pëti qa bomba, s'pëti qa mjetë eksploziv, edhe ka pas shumë të plagosun, dhe me thonë janë me 10 ragati, 100 të plagosun në tregun e Gjelbert Mitrovic. Dhe me thonë, një është kriteri numerik, dy është du të me konë shumë krimit mërshëm, kjo është shumë e rëndësishme, edhe e treta që është më rëndësishme në rëndësishme, qëllimi.
Kjo është arsyeja pse unë nuk i kom përfshi këto që janë të kryme prej NATO-s. Për shembull Korisha, Luzhani, Bishtazhini. Këto janë masakra të cilat kanë ndodhur, por NATO nuk ka pas qëllim me masakru shqiptar. NATO i ka hedhë ato bomba gabimisht edhe e ka pranuar se e ka bërë gabim edhe ka kërku falje. Kjo është domethënë qëllimi është arsyeja e tretë. Edhe tu e përdor qito si kështu, ka ndalë diku një 60 masakra. 60 masakra. Që ka ndodhë në Kosovë 98-99. E tani metodologia që e kom përdor për me hartu tekstin për një masakrë, se nështë ta kjo është me rëndësime o thonë, unë kom dashtë me i mbledh, dhe i kom mbledh që atë sa kom mujtë, krit gazetat vendore, rajonale edhe ndërkomtare, që ka kanë shumë për një masakrë. Shumë për të parën, Likoshanin, dytën, Prekazin, tretën, Poklekun, Ljubenicin, okay. E kështu me radhë. Dhe me thonë është një gazetat. Dy i ko marë raportet e organizatave jo qeveritare për drejtate njeriut, që ka kanë në qëto raporte për qatë masakër. Shumë këmë dërë një, ose nëjë organizat jo qeveritare tjetër kosovare. Fondi për drejtën humanitare, i u dheqën Pinata Shakandicit, është organizat rajonali. Dhe tjetra, raportet e organizatave ndërkombëtare si që janë Amnesty International, Human Rights Watch, e organizatat tjera. Dhe me thonë, kjo ka qenë bërimi i dytë. I treta ka qenë libra që jenë bëtu për këto masakra. Ka shumë libra, ta ma një farë shosnije civile, kështo grassroots, kur shkanë në përkatunin ku ka ndodhë masakra, aty u quaj që u kënë mai shkollumi, edhe i kam ledhë dëshmit edhe ka bëtu një libër me ndimin e bashkë fshatarve, ose me ndimin e fshatarve që jetojnë në diasporë. Dhe me thonë, edhe këto i kam ledhë, tre, edhe katër i kom ledhë vendimet e gjykatave, nëse ka pas proceset gjyqësore për një masakër, vendimet e gjykatave në Prishtinë, kohën e unë miku Teuleksit, në Beograd, gjykata speciale për krime lufte atje, edhe vendimet e gjykatës ndërkombëtare për krime lufte në ish Jugosllavi themeluar prej OKB-s me Selin Hag. Qito janë katër burime, do të thonë gazetat, raportet, librat, edhe vendimet e gjykatave. Edhe për një... me hartu tekstin e një për një masakër. E një pjesë tjetër u kam rancë fotografit. Po, tani mandej, jë mundu me zgjedh fotografi kryesisht prej fotografëve ndërkombëtar, por nëse ka pas edhe vendor, pse jo, jë mundu që se cilën masakrë me mbulu me 3, 4, najherë 5 fotografi, se çka ka ndodhë aty, se fotografia është shumë e rëndësishme, se jo këtë thuhet që një fotografi vlenë sa një mi fjallë. Edhe sa një tjetër e rëndësishme në krejtë, to është që to e kom bo, përveç që e kom shkru shqip, jë mundu me bo hulumtimin shumë mirë, me e bo prezentimin shumë korekt, mësë me pas gjuhë të rejtjes, me pas një gjuhë sa ma profesionale që tjetë e mundshme, me kohën gjithë përfshirëse, në 500, 600, 700, në herë ka shku një mi fjallë, mi prezentu dhanat relevante për shatë masakër, se një tjetër që kom dash me bo, kohën që në një liber me kohën, kur prezentuot një masakër, për shamë Likoshani që është e para, me kohën teksti në Shqip, mandej me kohën në Sërbisht, mandej me kohën në Anglisht. Edhe mundu që sërbishtën, mos me përkthy, mos me kom përkthimi i keq, po me përkthy një sërb, edhe anglishtën njësa e ka përkthy një angleze, edhe mandej sërbishtja dhe anglishtja jenë redaktu prej dy redaktorve, një redaktori sërb edhe një redaktori anglez, që me konë sa ma profesionalit që tjetë e mundshme, edhe sa ma pa gabime. Bukur. Një, i kom zgjedh, i kena zgjedh bashk. Po jëmë që sa vjetë që këto të punua, 3-4 vjetë po on and off, që thonjë. Po, shpeshe këtë përmen. I kena zgjedh tri, po mëno me shku sa ma shpejt e para, që e zgjedhëm është Bella Cerka, e cila ka ndodhë, dhe me thonë, për emnit për djetë, fshati Bella Cerka për jo, që kjo është një foto për i kësaj masakre, ka një e kena zgjedh për se cilën. Po, unë e komple baja në shumë fotografi. Qka është me rëndësi me u thonë qëtë? Me mira fotografi. Edhe kemi ble gati një 10.000 euro fotografi prej agjencive të huja. Kush e ka ndihmu? O, këtu me buxhetin akon shumë keq, unë pjesën ndërmuese të punës e kom bëvë vullnetarisht, kurse ka dhonë ambasada e Zvicrës na ka ndihmu me një projekt shumë të vogël, me një financim të vogël, që me mujt me ble fotografi, me mujt me bë hulumtim, me mujt me bë përkthimin në anglisht, përkthimin në serbisht, redaktimin në serbisht, redaktimin në anglisht, dizajnimin, faqeosjen e kështu me radhë. Ambasada e Zvicrës na ka dhonë CHVB, është Cultural Heritage Without Borders, organizatë suedeze, ambasada e Suedis pak, edhe jemi të këshyrë me gjithë edhe pak pare për nëjë organizatë ose ambasadë të huj, kështu që me mujtë mi ble edhe disa fotografi dhe me mbulu edhe shtypin. Se përmenoj me shtyp në një 2.000 kopje nështë, me shqit me një qmim simbolik, edhe pse këto ambasadat ku financojnë nuk lejojnë me shqit, për në apodojnë a me shqit, edhe pare të shqit jesë mandej me kriju një website, një që libri me u bo edhe website,
edhe me mujt njerëzit me ledzu një apo një në Kinë, në Rusi, në Amerikë, në Gjermani, ka dhe ko. Sidomos me që është në tri gju. Me që është në tri gju, po me konë website në tri gju. Qka karakterizën, nëse s'ka bëjë, këtu është, është, do më thonë, ministri jashtëm britanik, apo? A, po, këtu ka shku, kjo është, po, karakteristikë është se këtu ka shku, po, masakrët mërshme, si shumica, si krejt masakrët, në fakt. Po, ka do që jënë kështu ma të rona, po, kjo është, po, një pi masakrave të rona, sepse ka pasë edhe shumë fëmi të vëram këtu. Edhe, këtu kur jenë zhvarros, ta në fillim të korikut vitit 1999, jenë zhvarros trupat e të vramve prej ekspertve mjekoligjor britanik. Edhe në qatë dit jenë zhvarros edhe trupat e 3 djemve dhe të 4 vajzave të moshave, 4 dherin 12 vjetë. Edhe në procesin e eksumimit, ka marrë pjesë edhe ministri jashtëm i britanist madhe atër, Robin Cook. Edhe kjo e ka dhoni deklarat për BBC-në atër, e cina thotë, kështu për e ledzaj. Kjo është pika ma e olt, ma dje dhe si pas standardeve të të mërshme, dë vendosura nga forcat sërbe në Kosovë. Si mund t'ja drejtoj dikush armën një 4 vjeqari e t'ja tërheqë këmëzën, ata që e kanë bërë këtë nuk janë njerës. Është e pamendushme që këta fëmit kënë paracit rëzik për ndokën, si dhe është e qarë se forcat sërbe, gjdo shqiptar të shfar dë moshe e kanë pa si armik. Kjo është... Qështu kona atë herës, si me thonë perceptimi ndërkomtarve për situatën, dhe me thonë, po, ka fulë shpesh personat e rëndësishëm, ta është kanë ndryshu. Kanë folë ministra, kanë folë diplomat, gazetar. Qëja arsye pëse këna zhjetë, bëla sërë kanë pa. E dyta që këna zhjetë dhe këtë lina, mu këtu më kalion për shtypje diçka kejt tjetër, e para është kjo fotografia e famshme që ka dojnë në Time. Në Balin të Time, ka bu një fotograf bosnjak, për Reutersin, Damir, s'po më kujtohet në bjamni. Kjo është një gru prej një fshati aty rreth Kotlinës. Jo më bashkë për Kotlinës, po më duke. Qa ka ndodhë në Kotlinë? Në Kotlinë ka ndodhë një masakër e të mërshme bashkë ditën kur ka njëzë 24 mars 1999, do me thënë disa orë para se me njëzë bombardimet e NATO-s, ka ndodhë një masakër e të mërshme, këtu i kanë dëpërtu shumicën e banorëve prej fshatit, e kanë djegë fshatin, edhe mandej i kanë ndodhë një 30-40 burra prej turmës edhe i ka njës në drejtim të një mani ose pylli ose një kështu pylli që ka qenë aty ofër, po kodre, edhe aty kanë qenë dy bunar, edhe disa prej këtyne pengjeve që i marin, arrin me ike dhe me dalë në teritorin e Macedonis, mirë po 22 prej tyne nuk arrin edhe i hedhin në bunar. 16 i hedhin njonin edhe 6 në tjetrin, bunar të thellë njoni 7 metra, tjetri 5 metra si pas banorve aty, edhe fusin eksploziv, edhe, dhe me thonë, eshnat e ty në mandej nuk jenë gjerë deri në shtator të vitë 1999, kur ekspert austriak të forenzikës i kanë bo ekshumimin edhe i kanë. Këta kanë qenë gjithë civil, kanë qenë të pa armatosëm, të pa uniformum, absolutisht pa fajshëm, edhe... Në njën i pëtyne dhe ka mujt me qenë të regjistru ma përpara si pjestar të që kësë ndoshta. Po aty në momentin... Po në momentin kërë në arrestu kanë qenë civil, kanë qenë të parë matosur edhe kanë qenë absolutisht pa fajshë. Për këta u folë edhe në gjukatë? Në tribunal ndërkomtar për krime luftën i Shqigoslavi me Selin Hag në procesin gjyqësor kundër të Miloševićit ka dëshmu njën i prej banorve të fshatit Kotlin Hasbil Loku ka qenë një. E ka ma fantastike, se ka disa dëshmi shumë të mira atje të shqiptarëve. Shama aja që më ka bo shumë për shtypja është e këti Hasbiu, të është një tjetër e një Sabit Kadriu prej vushtres, aja ka avion dëshmi. E kjo më ka bo për shtypja sepse kjo ka qenë shumë i informum, ka qenë shumë i sakt, i ka memorizu sakt që ka ndodhë, ku ka ndodhë, kur ka ndodhë, qysh ka ndodhë, edhe s'ke mujt me nëzonë kërkon. Mirë po, mandej Miloševiqi në këtë proces gjyqësor, si kur e blokon pa këto, po jo për fajin e ti, po përfajnë se aty si duket ka pas, Miloševiqi në gjatë procesit gjyqësor, ka pas shërbim të fort. Shërbimi Serbisë ka furnizu non-stop me dhana, me rapote, me informacione, me fotografi, me kështu. E ka përdor këtë fotografi? Jo, një fotografi tjetër, po këtë tabelë me gjatë. Po, nxajshme kështu, do me thonë, edhe... Me thonë të kësaj tabele? Po, këtë fotografi e ka bu para 3-4 viteve dritan pasarada, fotografi kohës. Edhe a i ma ka dhonë këtu, po...
Aja ka përdor një tabel, kështu do me thonë, me emnat e dvrambe, me fotografit e dvrambe, edhe me logon e UÇK-s. Edhe përderi sa gjatë tën kohës ka dëshmu Hasbiloku dhe ka thonë që këta kanë qenë civil, kanë qenë pa uniformum, të pa armatosur, absolutisht pa fajshëm. Aja Miloševiqi e nxerë një fotografi edhe thotë, qka është kjo fotografi? Thotë, ajo në këta dvrambe të Kotlinës po, thotë, apo shkruan atje që kanë qenë pjestar të UÇK-s. Edhe Hasbiu blokohet pak, edhe Miloševiqi i thotë gjykatës, se shini thotë gjykatë nderuar, thotë, ta kanë qenë terrorist, ne kemi vrarë, terrorist, ne nuk kemi vrarë civil të pafajshëm. Edhe Hasbiu mundohet me unëzjer, me të drejt, thotë, po është vendosë kjo si dëshmor të kombit e kështu, për shkak të kontributit që disa prej tyre e kanë dhënë në sistemin paralel gjatë viteve 90, qoftë në fushën e arsimit, shëndetësisë, kulturës e kështu me radhë. Mendoj që kjo është një pikë gabimeve që e kemi bë, për gjatë këtyre 20 vjetëve, kur jemi përpjek në mënyrë jo korrekte, me i prezentu civil të vranë prej forcave sërbe, jugoslave, po edhe paramilitare, si pjestarë të UÇK-s dhe si dëshmorë, si njerës të uniformume, të armatosur, si luftetarë të lirisë. Për fatë keqë këtë gabim e kemi bërë dhe me masakrën e Reçakut, për shembull, aty, si pas dhanave për fundit për drejtën humanitarë, në vra 51 qytetarë, shqiptarë, sërbë, prej forcave policore, ushtarake, sërbe, jugoslave. Edhe në listën e fundit, na gjithë e dim, edhe e dim krejt bashkësia ndërkombëtare, që aty, prej 4-5 vrambe në masakrën e Reçakut, gjithë kanë qenë civil, të pa fajshëm, të pa armatosëm, të pa uniformum. Edhe nuk kanë qenë pjesëmarrës në betejat e luftime. Mirë po, këta kanë arrit me i shkru këtu 17 pjesëtarë, 17 qytetarë të vrambë masakrën e Reçakut si pjesëtarë të UÇK-s. Me nëjë që është gabim kjo, dhe kjo nuk i bën kurfar nderi, as Kosovës, po as atyne që janë vraj, as familjarëve tyne. Mendoj që e vërteta du të me u thonë gjithëherë dhe gjithkon. E vërteta, veç e vërteta dhe kush tjetër përveç të vërtetës. Sepse nëse janë të UÇK-s, si pas regulave, konventave ndërkombëtare, nëse janë kontë armatosë, unë ka pas drejt një vra. Po, dhe, ajo është, policia, nuk është viktimë, mandej. Së është më viktimë. Nuk është viktimë. Së dëshmohet dhumëna e Serbisë në Kosovë. Po. Shpejt do me kryu, këna kalu konë punën e pandës, që është edhe e fundit, po e këna kalu 1 orë 10 minuta e këna kalu. Qa ka të panda? Panda është rasti kër janë vra 6-3 sërba, po? Po, 6. 6-3 sërb në pej. Gjinazista, abesh njoni u konë student, tjertë jenë konë gjinazista. Për këta Vučići ka thonë që... Po, kjo është një masakër që... Një krem që... është inskenu prej... Po, këtë indikacionet janë që është inskenu prej sërbis. Vučići vetë ka pranu. Vučići vetë ka pranu, dhe në kohën kure ka pranu, ka qenë, jo veç zëvendës kryeministër i sërbis, po ka qenë edhe shefi byros për koordinim të punës shërbimeve të sigurisë. Dhe me thonë, një farë mënyre, që ato që e ka bu Grenelli si pozitë në Ameliqi, u konë shefi CIA-s edhe i krejt aty në, që ashtu u konë Vučići, dhe me thonë, në kohën kure ka dhonë këtë intervjis, në 2013-ën. Se deri me 28 djetorë 2013, shumica e qytetarëve të Serbisë, po edhe e familjarëve, shumica jo gjithë, e familjarëve të vranve kanë menu që këta e në vra prej shqiptarëve, prej terroristave shqiptarë, prej njerëzve të që këse kështu me radhë. Mirë, po me 28 djetorë, kur Vučići ka dhonë një intervjis në televizionin Pink, TV Pink, emisioni Teshka Req, aty ka thonë që krimin në panda nuk është kry prej shqiptarëve, si që kemi besu deri më tani. Publiku do të merrohet kur zbulohet e vërteta. Mandej, mas disa viteve dhe prokurori për krime lufte, krye prokurori për krime lufte në Serbi, Vladimir Vukčević, ka dhonë intervjiste dhe ka thonë, ne kemi arrit në përfundimin se shqiptarët nuk janë autorët e krimit. Me gjithë këtë, prokuroria për krimet e luftës nuk e hetoj rastin, pasi ishte jashtë juridikcionit saj. Nuk besoj se hetimi i ri i sërbë do të zbulojt vërtetën se kush e organizoj sulmin në panda. Kjo nuk ka të bëj fare me kohën e kaluar që nga sulmi, por me vendosmërinë e atyre që po hetojnë. Edhe kjo në një farë mënyre e thotë që ne arritëm përfundimin se shqiptarët nuk janë autorët e këti krimi. Me 14 djetor ka qenë përvjetori, edhe ke reagu, nëse s'ka bëj, pëse s'po... Se di a reagova publikisht, unë veç e nëzjera, po më duke se që ka ndodhë këtu në panda, me 14 djetor, por nuk... Me pas ndodhë që kjo nga ona e Kosovës, Serbia me të panë kjo shku në përkejt botën, të kalëzun që ka në bërë shqiptarë. Po, qërë, kjo mas pari me paskone dhe krem që e ka në bërë shqiptarë ndaj sërbe. Presidentja e Republikës Kosovës, Zonja Vjosa Osmani, Kryeministri Republikës Kosovës, Albin Kurti, Krye Parlamentari i Kosovës, Glauko Njusa, ishtë dash me shku edhe me inderu këta njerës e në qytetarë të Kosovës. E jo mu bu populista. E lemo që këta i ka bu Serbia njeri.
Ta e ka vrarë shteti sërb sipas çta indikacioneve, po ta thot vet Vučići, po ta thot vet krye prokurori për krime lufte. Pse s'po shkon ti me vendos lule aty edhe mi ndërru këta janë viktima të shtetit okupues kriminal sërb, që ashtu qyshin kon viktima shqiptarë të Kosovës që janë vrarë e që këta shkojnë edhe i përkujtojnë për çdo përvjetore. E në anën tjetër dalin edhe thojnë na jemi udhëhec të të gjithë qytetarëve të Kosovës. Jo s'jeni ju jeni populista. Edhe sani tjetër se mirë që e qele që tem që duhet mjë më shuk t'yne, e që a që më shqetson shumë të këta tre lider, është se, e sidomos të kryeministri i Kosovës, është se periuda mars edhe prill, që ta tre muj, është periuda kur ka mas shumë t'i përvjetor të masakrave dhe të vrasjeve masive të shqiptarëve të Kosovës prej forcave sërve. Edhe në vitin 2020, Albin Kurti ishte kryeministri i Kosovës, edhe gjatë qësaj periude, mars, prill, që vidi Kurtini, mars, prill, maj, qërshor, ai për çdo përvjetor shkoj vendosi lula, postoj në Facebook për të masakrun të shqiptare, kështu me radhë. Një tinë sene boni edhe në vitin 2021, sepse me 22 mars, që vidi Kurti 2, dhe me thonë herën e dytë. Edhe në vitin 2022 e boni një tinë sene, shkun 3 vjetë, këtë që ka boni, qeveria Kurti për vitimat, është vendosje e luleve pranë varreve të tyne edhe postime në Facebook. Kur është tjetër? Dhe me thënë, ti gjendjen e varezave të masakrumëve në Kosovë 98-99, e ki të mjerushme. Nuk e ki asë një plak kërkun që të ka dhënë se që ka ndodhë në qatë venë, në gjuhën Shqipe, në gjuhën Sërbe dhe në gjuhën Angleze. Të mos flasim për ato premtimet e ti se kena me bo institut për krime lufte, kena me bo muze për krimet e luftes, kena me bo padi për gjenocid për Sërbin, ka kalu gjysma e mandatit edhe absolutisht asë edhe njëse nuk u bu për të tje. Letja që kjo mesajë i fort për qeverin që duhet mi anist pak të më marrë vitin 2023. Falim derit shumë. Falim derit edhe që i për ftesën.